Horoskopi për ditën e premte, 4 shkurt 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, njohje të reja dhe interesante mund të vinë në jetën tuaj prej të cilave mund të bëhen të rëndësishme në të ardhmen. Nga kjo mund të përfitojnë dhe beqarët dhe me siguri do të jetë një ditë mbushur me takime interesante. Demi, nesër Venusi do t'ju bëjë të ndiheni veçanërisht interesant nëse jeni vetëm dhe shkoa e duhur për të vënë disa pika bazë në dashuri dhe do të keni të gjitha kredencialet e duhura për ta bërë këtë gjë. Nëse jeni çift, duhet t'i rezistoni vështirësive për një marrëdhënie në krizë. Binjakët. Një ditë reflektimesh të mëdha për shumë nga binjakët është për të shmangur marrjen e vendimeve të acaruara më mirë për të larguar nga njerëzit që u bëjnë të vuani në mënyrë panevojshme. Për beqare do të ketë takime të reja dhe disa do të jenë interesante. Në sektor profesional, përfitime do të vijnë nga disa propozime që mund të jenë shumë jashtëse. Gaforia. Mos lejoni që të merreni nga ankthi dhe siguroni që të gjithçka në jetën tuaj të jetë ashtu sikur se dëshironi në dashuri. Nesër ju mund të kuptoni një dëshirë të vogël dhe madje dhe mbrëma me partnerin ose partnerin tuaj premtohet që t'jetë i qetë. Kush është vetëm në duhet që të bëjë një gjë dhe të ndjekë zemrën për të shmangur gabimet. Kujdesuni për të përgatitur gjithçka që mund të bëhet për një takim biznesi, biznes apo ndoshta edhe një intervistë pune. Luani. Vetëm nëse keni guxim që të shkoni përpara, ju mund të rizbuloni marrëveshje me të dashurin tuaj. Emocionet e reja nuk përjashtojnë për ata që nuk dëshirojnë të lëjnë me një ankë takimet. Venusi mund të japë një ndihmë të madhe tek beqarët për të inkurajuar shumë takime integruese dhe speciale për jetën e tyre sentimentale. Në punë ju mund të rishikoni negociatat për të riformuar një projekt. Virgjëresha. Sironi një keq kuptim që u krijua me partnerin ose partnerin disa kohë më parë dhe e cila mund t'ju shërbejë për të gjetur përsëri harmoninë e merituar. Priten mbrëmje romantike. Beqarët do duhet të jenë më fleksibël dhe pak më intrigant për të tjerët. Peshorja. Disa nga kontradiktat e partnerit të nesër nuk do t'i japin shumë kënaqësi. Nëse keni frikë të lëndoni personin më të afërt me ju, e dini mirë për të vazhduar një marrëdhënie që keni nevojë për më shumë sinqeritet. Bëni mirë të mos ktheheni me kokën mbrapa. Akrepi, disa mos marrëveshje në dashuri do t'ju bëjë nervoz, por ndoshta po krijoni shumë probleme. Nesër është mirë që të shtyni çdo sqarim të dashurin tuaj. Beqara do të rrihen nga një person i afërt, por ata janë duke transmetuar ankth dhe shqetësim. Shigjetari. Do t'jetë një ditë vendimtare kjo për shigjetarin e cila do të kërkojë një zgjidhje në dukje të vështirë, por në fakt do t'jetë një avantaj për një pagesë të re. Mirëkuptimi i shkëlqyeshëm me të dashurin tuaj, për beqarët do t'ketë lajme ndoshta kthimi njerëzve nga larg që shpresohet përsëri t'i shohin. Britsjapi. Nesër nuk dukeni të gatshëm për të kërkuar sqarime dhe përfitoni nga ky moment pushimi për të qenë i sinqert me partnerin tuaj. Në punë kontaktet e reja do të realizohen me kontaktet e vjetra të punës dhe do të favorizohet për një ndryshim të rolit ose detyrave të ndryshme. Ujori, nesër sekretet duan të zbulohen, nëse jeni gati për këtë fushë duhet jeni të kujdesshëm. Në sektorin e punës një goditje e vogël e fatit mund të rrisë të ardhurat. Peshqit, disa ngutje në jetën private mund të dërgojnë në një panik, por asgjë nuk duket serioze në horizont. Në punë, është e vështirë për të zgjidhur një problem e vogël që po ju ndjek, por megjithatë mos harroni afatet e ardhshme.